Vendi ideal që shumë turist kanë zgjedhur të kalojnë mbrëmjet e festës, ka qenë në këto trenet padyshim shtëpia e birës, restoranti pranë fabrikës ku prodhohet bira e parë shqiptare, Bira Korça. Me një ambient të arreduar si pas traditës së hershme korçare, duke shijuar ushimin tradicional, me birën e freskët Korça, kalojnë mbrëmje dhjetra turist. Në tingujt e muzikës live që ofron restoranti i birës Korça, ata shprehen tepër të kënaqur. Me egojme Elinës, erkom apo të një Lada, apo të bolit të Skastorgjas. Vi nga Greqia, nga qyteti i Kosturit, për gëzimet më të mira të gjitha tyre që kanë bërë këtë organizim shumë të veçantë. Kisha dëgjuar fjalët më të mira për birën Korça, është fantastike, e pabesueshme. Të jeni mirë, të festoni çdo vit. Do të vi sërish me shoqërinë time të festojmë së bashku. Kalojmë sa net shumë të bukur. Patjetër, neve Bira Korça po çan tregun botërore, jo më këtu në neve që e tërheqim. Ne vim nga Selaniku. Është shumë mirë sepse bira këtu është shumë e mirë. Edhe një përgjësi festoni shumë bukur në kohë. Bira Korça gjithmonë më e mira. Bira Korça është me tradita, një nga birat më të shishme dhe më të kënaqë shpirtin në gjithë Shqipërinë. Kemi ardhur nga Amerika, jam bashkë me gruan, dhe vetëm arsye që kemi ardhur është se ka pasur një debat me shokun tim nga Korça, me idenë që bira e Korçës është më e mirë se Amerikës, edhe erdhëm për ta provuar. Dhe doli që bira e Korçës është më e mirë se bira e Amerikës. Dhe këtë ja u them me kompetencë të plotë. Edhe ta gëzojmë, ta shijojmë edhe kështu qoftë bira e Korçës gjithmonë. Ja gëzuar. Shtëpia e birës mirëpret çdo mbrëmje mysafir, të cilët rikthehen aty për të shijuar sërish birën e freskët në tingujt e muzikës.